Në diskutimet e shumta me njerëzit, diskutimi më i veçantë ka qenë me njeriun që sot e kam këtu, me dajën tim. Në momentin që i kam thonë daj, kanë zgjedh kandidat për deputet. Ishte kështu daj ove? Dhe daja më tha, me çin, mër daj, je zgjedh kandidat për deputet? I thash me partinë Mundësia. Dhe daja më tha, ou, tha, me atë labin që s'i dridhet syri. Më pëlqen, tha, se e shoh gjithë kohës në televizor, tha, dhe është djalë trim. Daj, ke fatin dhe e ke shumë afër, deri dje ke pa në televizor, sot mund ta takosh e ke origjinalin fare. Kam pasur kënaqësinë duke parë që njerëzit janë qasur shumë mirë me Agronin dhe me partinë Mundësia. Pra, dua një duartrokitje shumë të fuqishme për themeluesin dhe kryetarin e partisë tonë.